Mira demonstrues pro-demokracis kishin mbushur rrugët e Hong Kongut të dielën në ato që njën si demonstrata të fundjavës dhe kanë filluar prej më shumë se 3 muajsh. Protestat vazhdojnë edhe pse qeveria e Hong Kongut ka premtuar për tërhequr lejsesionin që bën shkas fillestar për protestat. Zjarfiksit në Hong Kong ndërhyjnë për të shuar disa zjarre të vogla në hyrje të një stacioni metroje, ndërsa pjesët e tij ishin vandalizuar. Pamjet televizive tregojnë xhama të thyer dhe dritare të shkatruara. Zjarret filluan pak kohë pasi policia përdori pompat e ujit dhe gazin lëcielës ndaj protestuesve të cilët hodhën shishe me benzinë pranë kompleksit të zyrave qeveritare në Hong Kong. Policia përdori pompat me ujë të ngjyrosur, një taktikë që njihet për identifikimin me vonë të protestuesve. Protestuesit e veshur me zeza ishin bashkuar pranë konsullatës britanike, ndërsa e bën thirrje Londrës që të mbajë qendrim ndaj Kinës për t'i bërë presion autoriteteve të Pekinit që të respektojnë lirinë e Hong Kongut. Sipas një marrëveshje me Britaninë, Kina ka premtuar që Hong Kongu mund të ruajë sistemin e tregut të lirë si dhe lirinë demokratike deri në vitin 2047. Por qindra mijë njerëz kanë dalë në protesta kundër asaj që banorët e Hong Kongut e shohin si një cenim të vazhdueshëm të atyre lirive nga Pekini. Dhuna mes policisë dhe protestuesve duket se po ndizet përsëri, ndërsa mijëra mbështetës pro-demokracisë marshuan në rrugët e qytetit të dielën duke sfiduar urdhën e policisë. Më shumë se 1300 njerëz janë arrestuar që nga fillimi i protestave në qershor. Shtimi i dhunës në demonstrata e ka dëmtuar dhe më tej ekonominë e Hong Kongut, e cila aktualisht është dobësuar nga lufta tregtare mes Amerikës dhe Kinës.